Mbi 300 familje në lagjën nr. 14 të Durrësit, në rrugën Kepi Rodonit, kanë probleme me pronësinë e objekteve ku jetojnë, megjithëse janë të pajisur me certifikat pronësie apo në proces legalizimi. Sipas kadastrës, që është institucioni përgjegjës për situatën, bëhet fjalë për mbi vendosjet e trullit, duke bërë që të ketë mospërputhje midis dokumentacionit dhe terrenit. Megjithëse kanë kaluar 23 vite nga kërkesa e banorëve, problematika jo vetëm nuk ka marrë zgjidhje, por nuk ka asnjë përgjigje konkrete për këtë çështje. Përfaqësuesi këtyre familjeve, Fuad Shuaipi, thotë se banorët nuk kanë probleme me njëri tjetrin, por janë institucionet që po i çojnë drejt konflikteve, duke shtuar se përballen me këtë situatë prej 2 dekadash. Letrat nuk funksionojnë, nënvizon ai. Duke kërkuar zgjidhje nga Agjencia e Kadastrës, përfaqësuesi mbi 300 familjeve në zonë sjell në vëmendje rastin e nipit të tij, që megjithëse shtëpia i është dëmtuar nga tërmeti 4 vite më parë, nuk mundet ta riparojë si pasojë kësaj problematike. Ne kemi pasur gjithmonë probleme për të bërë dokumentacionin e tokës ose të shtëpive. Gjithmonë kemi hasur tek mbivendosja. Faktikisht, si komunitet, me njëri tjetrin nuk kemi asnjë një lloj problemi. Fillimisht kur është ndarë kesh dhënë që kemi marrë tokën, jemi në rregull me njëri tjetrin. Por tek kadastra ose ku janë këto tek aluizmi, na pengon kini mbivendosje. Në rast se do marrësh një lejë ndërtimi ose do bësh një diçka dokumentat, është e pamundur të të kemi vendosje. O mi një topograf, ndoshta e merë topografin, jo duhet të bëni kërkesa, duhet të bashkojni gjithë bashkë. Sot na jepet mundësia me televizionin tuaj, që të drejtojmë dhe na zgjidhet ky problem. Gjithmonë mbi vendosja. Kemi mostrim, kur është marrë, do që na 2000 këtu, këto na pengojnë, të gjithve. Gjithmonë me legalizimin, me këto, kemi vendosja, ose të marrë një lejë dikush ka tokën e vetë. Nuk e merë do të kemi vendosje. Dhe kjo na pengon. Vetëm këtë kërkojmë nga anajgojës i televizion, i salat i situacionit në i zidhin këtë mendimin tuaj. Kjo nuk është hera e parë që banorët e qytetit bregdetar hasin probleme me këtë institucion, dërsa nuk kanë munguar rastet, kur çështjet me objekt pronësie kanë gjeneruar konflikte, apo janë në gjykim prej vitesh, pranë gjykatës së rrethit Durrës.